السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. Përkthimi I këtij ajeti është: thirr drejt rrugës së Zotit tënd përmes urtësisë dhe këshillës së mirë dhe argumento me argumentin më të mirë. Sigurisht Zoti yt e di më së miri atë që ka devijuar nga rruga e tij dhe ai di më së miri edhe të udhëzuarit. Gjematet e shumë vendeve të botës kanë organizuar mbledhjet dhe takimet e shura dhe kanë diskutuar një gjë të rëndësishme dhe pastaj edhe kanë hartuar plan programin se si ata duhet të bëjnë punën e tabligut për të përhapur mesazhin e vërtetë të Islamit, mësimet e vërteta të Islamit në vendet e tyre. Dhe se si mund t'i përmirësojmë veprimtaritë tona në këtë drejtim. Edhe Xhamati Musliman Ahmadiyya e Anglisë gjatë këtij viti në agjendën e shuras kishte pra e vendosi këtë objektiv dhe antarët e shuras biseduan, diskutuan gjerësisht edhe pasi bën një plan më dërguan për miratim, por ne gjithmonë duhet të mbajmë mend që qoftë agenda për punën e tabligut ose për ndonjë çështje tjetër. Shura kur bën një strategji, antarët e shuras japin mendime të ndryshme dhe pastaj vendoset një mendim I caktuar duke u bazuar në shumicën e antarëve dhe më pas për ta vënë në jetë hartohet një plan program edhe I dërgohet kalifit të kohës që ai ta miratojë dhe pasi ai ta jap miratimin e tij, atëherë të gjithë antarët e shuras, të gjithë antarët e xhamatit
duhet të sjellin në jetë me të gjitha aftësitë e tyre. Dhe kjo është përgjegjësi është edhe e antarëve të shuras dhe e antarëve të gjithë xhamatit në çdo nivel. Kështu që ky sugjerim për ta përmirësuar punën e tabligut që u diskutua në Majlis e Shura të xhamatit të Anglisë ose në cilin do xhamat qoftë në botë ku janë bërë diskutime dhe janë hedhur mendime dhe më pas janë dërguar kalifit të kohës për miratim, çdo antar i shuras dhe çdo përgjegjës i çdo niveli duhet përpiqet për ta zbatuar atë. Mos kujtoni se nga që kjo çështje është e lidhur me tabligun dhe vetëm sekretari i tabligut është përgjegjës i kësaj pune. Ose është një mendim për një sektor të caktuar, atëherë vetëm sekretari i atij sektori është i përgjegjës. Padyshim që zbatimi i atij mendimi, zbatimi i atij vendimi, përgjegjësit kryesor janë sekretarët përkatës, por sidomos sektori i tabligut dhe terbiatit janë të tilla që çdo përgjegjës i çdo niveli në xhamat e ka për detyrë të jap modelin e tij. Sot, nga që dua të flas duke u referuar tabligut, për këtë arsye dua ti tërheq vëmendje çdo përgjegjësi që ai të jap kontributin e tij maksimal sekretarit të tabligut për ta vënë në jetë agjendën. Edhe më pas të jap edhe modelin e tij për të gjithë antarët e xhamatit. Cili do përgjegjës qoftë, ai mund ta marrë pjesë në çështjen e tabligut. Nëse përgjegjësit marrin pjesë në tablig, atëherë edhe vendosen modele përpara antarëve të xhamatit. Dhe shumë ahmedian mund të jenë të tillë që pa thënë, pa marrë ndonjë urdhër nga xhamati, vetëm duke i parë modelet të mira, do të dalin përpara për ta praktikuar agjendën e tabligut dhe për të përhapur mesazhin e vërtet të Islamit anë mban botës. Disa sekretar janë edhe të tillë që sektori i tyre nuk kanë shumë punë. Ata pjesën tjetër të kohës mund t'ia japin sektorit të tabligut, vetëm kanë nevojë për vullnet dhe dëshirë. Sidoqoftë, sekretari kombëtar i tabligut e ka për detyrë që agjendën që e kanë përcaktuar t'ua dërgojnë të gjithë sekretarëve të tabligut në mbar vendin dhe më pas të bëjnë të besueshëm që çdo antar i xhamatit që ka lidhje me organizimin të jetë në dieni për këtë agjendë. Dhe mbi të gjitha është ajo që përmendet në këtë ajet që kam recituar, në të cilin Zoti i Madhrishëm na ka dhënë udhëzime dhe ne ti kuptojmë këto udhëzime dhe çdo sekretar i tabligut ti zbatoj ato. Çdo përgjegjës ti zbatoj. Çdo të gjithë thirrësit e veçantë të tabligut ti zbatojnë ato. Kam përmendur thirrësit e veçantë për tablig sepse ata në xhamat kanë paraqitur veten për këtë punë me dëshirë që ata në krahasim me antarët e tjerë do të japin më shumë kohë për tablig. Dhe nëse kanë edhe dije dhe japin edhe kohë, por nëse nuk i kushtojnë rëndësi këtyre
pikave që Allahu i Madhërisht na ka treguar, atëherë puna jon nuk mund të bekohet, nuk mund të ketë rezultate të mira. Sidoqoftë, Zoti i Madhërisht na ka tërhequr vëmendjen. E para nga ato është urtësia dhe pastaj është këshilla e mirë. Dhe më pas tha që na të japim argumentin më të mirë. Në këtë kohë dietarët, të ashtu quajturit dietar dhe organizata terroriste, për shkak të marrëzisë së tyre dhe për shkak të mungesës së urtësisë, përhapën Islamin me argumente boshe dhe kaq shumë e njollosën Islamin saqë bota jo muslimane kujton sikur Islami është një fe pa argumente, e zbrazët nga logjika dhe është fe e mendjeletëve, nauzubillah. Dhe se mësimi i saj është vetëm ekstremizmi. Në një kohë të tillë, duke zbatuar këtë porosi të Zotit, që të bëjmë tabligh edhe të përhapim kontakt, zgjerojmë kontaktet tona, është përgjegjësi e çdo ahmediani. Kështu që këtë përgjegjësi së pari duhet ta kuptojnë përgjegjësit e çdo niveli. Në 2-3 vitet e fundit, këto organizata ekstremiste dhe gjithashtu disa të ashtu quajtur dietar kaq shumë e kanë njollosur Islamin dhe pastaj edhe media kaq shumë e ka përhapur këtë çështje saqë ditët e fundit është bërë një studim, një sondazh këtu ku janë marrë në pyetje njerëz të ndryshëm se çfarë mendimi kanë për Islamin, për muslimanët, se shumica e prej tyre kanë dhënë përgjigje që Islami është një fe e dhunshme, ekstremiste dhe se muslimanët janë njerëz të papëlqyeshëm dhe se ne nuk duam që në vendin ton ata të jetojnë, edhe madje thanë që ata janë rrezik kombëtar. Ndërkohë, para disa vitesh ishte bërë i njëjti sondazh edhe rezultati ishte krejtësisht i kundërt. Shumica prej njerëzve thanë që jo, muslimanët janë njerëz të paqësor. Në një situatë të tillë, ne duhet të kuptojmë që sa shumë përpjekje duhet të bëjmë edhe duke i zbatuar porositë e Zotit të bëjmë tabligun, që porositë që janë përmendur në këtë ajet. E para që përmendet në këtë ajet është urtësia, hikma. Çfarë është hikma? Pra, urtësia në gjuhën arabe, hikma ka shumë kuptime. Dhe për një tabligh të suksesshëm është e nevojshme që ne t'i dimë të gjitha kuptimet e kësaj fjale, fjalës hikma, në mënyrë që ne t'i kemi parasysh ato në tabligh. Një kuptim i hikmat është dija. Pra, të bësh tabligh do të thotë që të kesh edhe dije. Disa njerëz kanë marrë edhe justifikim, thonë se jo, ne nuk dim, prandaj nuk mund të bëjmë tabligh. Në këtë kohë, ky justifikim është i pa justifikuar. Sepse pra ky justifikim është pa bazë. Hazrat Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam na ka dhënë argumente kaq të forta me dije dhe kaq shumë i ka stolisur librat e tij saqë me një përpjekje të vogël çdo antar i xhamatit mund të pajiset me to. Dhe pastaj kemi multimedia në formë pyetje përgjigjesh, kemi faqet, shumë njerëz kur u japim mesazhin e Islamit, pra atyre që nuk janë musliman, ata thonë se tani nuk kemi kohë për të bërë diskutime të gjata, atyre mund t'u japim pamflet ose fletushk ose adresat e faqes dhe ka plot për tyre të cilët edhe interesohen më pas. Aty për aty nuk japin në një përgjigje, por më vonë
Edhe hulumtojnë, shumë njerëz më kanë thënë vetë që kështu ata janë informuar për xhamatin, për islamin e vërtet. Kështu që së pari juve ju duhet që ta shtoni dijen tuaj, sepse me ato që do të diskutoni, duhet të diskutoni sipas nivelit të tyre, sipas mënyrës që ata pëlqejnë, ata pranojnë. Së dyti, është e nevojshme që të dini se aktualisht çfarë përgjigjesh, çfarë materialesh ka literatura jon edhe webfaqja jon. Duhet të dini që një përgjigje të caktuar ku gjendet në webfaqen tonë. Edhe kur të hasni njerëz të ndryshëm, t'u ja jepni materiale përkatëse. Një kuptim tjetër i hikmetit është argumenti i fortë. Pra të japim një argument që në vetvete është i fortë dhe nuk duhet të japim argumente të tjera për ta forcuar atë. Pra në vend që të futemi në diskutime të gjata, ne duhet ta shikojmë akuzën edhe duhet paraqesim argumentin më të fortë për ta vërtetuar mendimin tonë. Edhe kjo është puna e sektorit të tabligut që të analizojnë gjendjen e vendit, situatën edhe të shikojnë akuzat, të mbledhin edhe të përgatisin edhe përgjigjet e tyre, edhe t'u amundsojnë antarëve të xhamatit, në mënyrë që sa më shumë antar të xhamatit t'i kenë me vete përgjigjet e sa më shumë akuzave që bëhen në vend. Një tjetër kuptim i fjalës hikma është drejtësia. Nuk duhet të bëjmë akuza, pra gjatë bisedës, gjatë debatit, nuk duhet të bëjmë akuza tjetrit, të cilat mund të bien edhe mbi ne. Me bekimin e Zotit Madhrishëm në xhamatin Ahmedia, për shkak të literaturës Mesiut të premtuar alayhi salatu sallam dhe për shkak të edukimit të tij dhe për shkak të literaturës së kalifëve, në përgjithësi nuk lind një situatë e tillë. Por muslimanët e tjerë ose edhe njerëzit e feve të tjera shpesh hasin këtë vështirësi. Muslimanët që janë kundër nesh shpesh bëjnë akuza të tilla kundër Mesiut të premtuar alayhi salatu sallam që mund të bëhen edhe kundër profetëve të tjerë. Shumë nga dietarët jo ahmedian, të cilët pretendojnë se janë shumë të fortë kundër xhamatit, bëjnë akuza të tilla kundër Mesiut sallallahu alaihi wasallam, të cilat janë njësoj edhe kundër profetëve të tjerë. Prandaj sektori i tabligut duhet t'i mbledh akuzat të tilla edhe përgjigjet e tyre, edhe duhet t'u mundsojë edhe xhamateve të tjera. Dhe kjo gjë ndodh që nga koha e Hazrat Mesiut premtuar alayhi salatu wasalam, që akuzat që ngrihen që jo ahmedianët i bëjnë Mesiut premtuar alayhi salatu wasalam, u bëhen edhe profetëve të tjerë. Dhe që nga ajo kohë Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam u ka kthyer akuzat me përgjigje retorike, po nga librat e tyre, po nga literatura e tyre. U ka thënë muslimanëve që në të vërtetë këto nuk janë akuza, por këto akuza janë të rreme që ishin bërë edhe Islamit edhe profetëve të mëparshëm. Sektori i tabligut, siç ju thash, që duhet të mbledhin edhe akuza të tilla, edhe duhet të botojnë në broshura të vogla dhe t'u mundsojnë antarëve të xhamatit. Nëse dëshironi që sa më shumë njerëz të angazhohen në punën e tabligut, atëherë ky sektor duhet të bëj këtë përpjekje, duhet edhe të shpenzojë. Një tjetër kuptim i fjalës hikma është dhemshuria, butësia. Kështu që në tablig duhet të punojmë me dhemshuri dhe me butësi dhe nuk duhet të jemi të zemëruar. Kur zemërohemi bëhet një efekt negativ mbi tjetrin, sepse tjetri mendon që nga që nuk kanë argument,
prandaj po zemërohet. Madje edhe ata që zemërohen, edhe kundër tyre duhet flasim me butësi. Njerëzit që akuzojnë mësimet e Islamit kanë marrë justifikim pikrisht nga zemërimi i të ashtu quajturve dietar musliman. Përndryshe, po nëse muslimanët do të kishin shprehi të diskutonin me butësi, shumë nga akuza do të sheshoheshin. Një tjetër kuptim i fjalës hikma është nubuwa, pra profetësia ose profetizëm. Kjo do të thotë që kur diskutojmë, kur japim argumente, duhet i referohemi Kuranit famlar që zbriti mbi profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe duhet të bëjmë tabligh sipas mësimeve të tij. Ata që akuzojnë Islamin ose mësimet e Islamit, kur unë kam vënë re që u jap argumente duke ju referuar ajeteve të Kuranit, pra në dritën e Kuranit, i bën shumë ndikim. Një tjetër kuptim i fjalës hikma është që të ndalojmë nga ignoranca, pra që do të thotë që të diskutojmë në një mënyrë që tjetri ta kuptojë lehtësisht dhe ai ta largojë paditurinë e vet. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha që bisedoni me njerëzit sipas kapacitetit të tyre të dijes. Një tjetër kuptim i fjalës hikma është që të flasim me vërtetësi. Pra, që do të thotë që gjithmonë fjala jon duhet të jetë e vërtetë. Nuk duhet të ndodhë që thjesht për të ndikuar tjetrin të shmangemi fakteve dhe të paraqesim disa gjëra që nuk janë të vërteta. Nëse bëhet një diskutim i tillë, më vonë kjo gjë ndikon keq, sepse do vi koha kur do të zbardhë e vërteta. Prandaj gjithmonë duhet të flasim sipas fakteve të vërteta. Një tjetër kuptim i fjalës hikma është të diskutojmë sipas vendit dhe kuvendit. Nëse ne mendojmë që një argument i caktuar mund ta zemërojë tjetrin, atëherë dhe diskutimi për tabligh mund të thellojë më shumë hendekun, atëherë duhet të shmangemi. Dhe atje duhet të japim një argument i cili të jetë sipas vendit edhe sipas natyrës së tjetrit, dhe në vend që të thellojë hendekun të afrojë atë me ne. Disa njerëz bëjnë japin një argument në një takim të caktuar dhe tjetri e merr për mirë, ndikohet dhe mirë po i pari, pra ata që dhanë argumentin, e kapin edhe një herë ose në të njëjtin takim, i përvishen dhe vazhdimisht përpiqen ta bindin atë, duke synuar që ai të mos largohet pa thënë se po e kuptova dhe jam i bindur. Në një rast të tillë, ai edhe mund të zemrohet, edhe mund të mbetet i pakënaqur, edhe ndikimi pozitiv që ishte bërë në fillim, edhe ai mund të zvehet. Prandaj është e nevojshme, është pjesë e tabligut që të kuptojmë situatën edhe kuptojmë natyrën e tjetrit. Dhe kjo gjë kërkon që tabligh ka nevojë për qëndrueshmërinë tonë. Dhe nga ana tjetër, në tabligh ka nevojë edhe ne që të kemi kontakte personale. Vetëm me kontaktet personale ne mund të kuptojmë natyrën e njerëzve të tjerë. Prandaj, në përpjekjet tona të tabligut kemi nevojë që të sjellim një vijimësi. Nuk duhet të ndodhë që ne të bëjmë tabligh një herë në vit, pra të përcaktojmë një 10 ditësh ose 2 ditësh dhe të bëjmë terbiat ose tabligh, ose thjesht të
shpërndajmë literaturën në për rrugë dhe të kuptojmë që e kemi kryer detyrën e tabligut, nuk është e vërtetë kjo. Këto ditë këtu kemi shumë njerëz nga në të moshave të ndryshme kanë ardhur për azil. Disa janë të rinj, disa janë të moshuar, por janë të fortë. Derisa ata nuk do të marrin në një vendim për çështjet e tyre, për gjyqjet e tyre, ata kanë shumë kohë të lirë. Të gjithë njerëzve të tillë, sipas shëndetit dhe moshës së tyre, duhet të paraqesin veten për të bërë tabligh. Ata mund të shpërndajnë literaturë, duhet të japin kohë pak ose shumë, nëse nuk din gjuhën, le të marrin literaturë dhe të shpërndajmë në për rrugë. Nëse dëshironi të shpërndani literaturë në rrugë, atëherë duhet të hartoni një program të qartë dhe për këtë punë mund të shfrytëzoni pikërisht njerëzit që kanë ardhur këtu për të kërkuar azil, një punë e mirë dhe ata kanë edhe kohë të lirë, edhe ndoshta pikërisht nga bekimi i kësaj pune atyre të miratohen edhe gjyqjet e tyre. Pra, këto janë udhëzime që sektori i tabligut hollësisht duhet të dërgojë xhamateve që kanë në vend, dhe tabligu të bëhet në bazë të atyre kuptimeve që, siç u thash, janë kuptimet e fjalës hikma. Këtu duhet marrin pjesë edhe përgjegjësit, edhe ahmedianët e vjetër, jo thjesht, siç u thash, azil kërkues. Dhe gjithashtu thirrësit e veçantë që kanë dhënë emrin e tyre për këtë punë, të mos mbeten vetëm me emër, por të japin më shumë kohë edhe të dalin në fushën e tabligut, ashtu siç është situata e botës. Është e nevojshme që ne tashmë të dalim hapur, të tregojmë botës se kjo situatë është për shkak se ju jeni zhytur në materializëm dhe ju keni tërhequr mospëlqimin e Zotit. Prandaj ka vetëm një rrugë për ju, rrugë shpëtimi, që të vini drejt Zotit dhe të kërkoni fenë e vërtet. Një tjetër porosi në këtë ajet është këshilla e mirë. Edhe këtë e kam treguar duke cituar njërin prej kuptimeve të fjalës hikma, pra të bëjmë tabligh me butësi edhe në një mënyrë që ndikon në zemër. Kështu që Allahu i Madhrishëm na ka porositur të bëjmë tabligh me hikma, me urtësi dhe me këshill të mirë dhe me argument të fortë. Nëse pra detyra jonë është që ne ta zbatojmë këtë porosi me qëndrueshmëri. Zoti tha që rezultatet jep Allahu i Madhrishëm. Kush do të jetë në rrugë në devijim edhe kush do ta marrë udhëzimin, këtë di vetëm Allahu. Në një vend tjetër ai tha që ju me zor nuk mund ta udhëzoni dikë. Puna juaj është të përhapni mesazhin, ta tregoni të vërtetën dhe këtë gjë ta çoni deri tek çdo njeri. Të tregoni të tjerëve mësimet e vërteta të Islamit, bukuritë e Islamit. Njeriu nuk është njohës i së padukshmës. Dhe që të thot që pse të humb shumë kohën dhe më mirë të shkoj vetëm tek ai edhe që ma pranon mesazhin. Njeriu nuk e di se kush do ta pranojë, sepse Zoti tha që juve nuk jeni dhënë dijeni që cili do ta marrë ndikim dhe cili jo. Prandaj duke zbatuar këtë porosi të Zotit, ne nuk jemi përgjegjës për rezultatet. Se përse nuk dalin rezultate pozitive të kësaj përpjekje? Pse 100% njerëz
njerëzit nuk janë ndikuar nga përpjekjet tona dhe nuk e kanë pranuar Islamin, nëse ne do të pyetemi, Allahu i Madhërisht do të na pyes që a e kemi përhapur mesazhin, a e kemi përcjell mesazhin apo jo? Ose përse ne nuk kemi kryer siç duhet detyrën e tabligut dhe përse nuk e kemi kryer atë duke i zbatuar porositë e Allahut të Madhërisht? Kush do të udhëzohet dhe kush jo, këtë e di vetëm Allahu i Madhërisht. Nëse ne e përmbushim detyrën tonë, atëherë bota nuk do të ketë argument përpara Allahut pasi të vdes që ne nuk kemi marrë mesazhin e Islamit edhe nuk kemi faje. Disa njerëz e dëgjojnë mesazhin, e kuptojnë, por prapë për fat keq atyre u del ndonjë pengesë edhe nuk e pranojnë. Vetëm para 2 ditësh një misionar i një vendi evropian më shkruaj që filani që ju takoi në Gjermani kishte marrë pjesë në Gjelsalan e Gjermanisë, ishte jashtëzakonisht i ndikuar nga tabligu dhe nga atmosfera, shumë herë kishte vendosur të bënte bejt, por prap i del në një pengesë. Tani këtë gjë i di vetëm Zoti, që a do t'i jap mundësinë ose ai do ta ketë mundësinë për ta pranuar apo jo. Por ne e kemi kryer detyrën që ai e ka kuptuar mësimin e vërtetë të Islamit. Një tjetër gjë në lidhje me tabligun është që disa njerëz pyesin që ju bëni tabligh, sa ahmedian keni bërë? Ose pyesin që vetë muslimanët ju quajnë jo musliman, pse po bëni tabligh? E pyesin sa kohë ju duhet që në këtë mënyrë ju do ta përhapni mësimet e Islamit në të gjithë botën. Dhe pastaj edhe pranojnë që në dukje fjalat tuaja janë shumë të logjikshme dhe të pranueshme. Edhe në udhëtimin e Gjermanisë një gazetar më bëri këtë pyetje, edhe përgjigjja ime ka qenë po ajo që detyra jonë është tabligh. Edhe nga kjo detyrë ne nuk tërhiqemi. Ne do ta vijojmë detyrën tonë, kush do të udhëzohet dhe kush jo. Këtë e di vetëm Allahu i Madhërisht. Ne duhet ta bëjmë atë që me të cilën jemi të ngarkuar. Por bashkë me këtë, Allahu i Madhërisht ka premtuar që Allahu i Madhërisht dhe i dërguari i tij do të ngadhnjejnë inshallah. Prandaj ne shpresojmë që inshallah taala një ditë shumica do të bëhet e jona. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam ka shpjeguar këtë ajet që kam recituar në fillim në shumë libra, duke treguar për veten e tij se si disa herë kundërshtarët e Islamit janë përpjekur ta nxisin atë, por pavarësisht nga kjo ai e zbatoi këtë ajet dhe si shpëtoi, pra si e përmirësoi situatën, një situatë që mund të përshkallëzohej në një çrregullim. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam thot: Zoti e di mas miri që ne asnjëherë nuk kemi hequr dorë nga butësia dhe nga zëri i ulët duke dhënë përgjigje. Dhe gjithnjë kemi folur me fjalë të buta, përveç situatës kur kundërshtarët e të i kalun masën dhe ne vetëm për shkak të urtësisë kemi përdorur në një fjalë shtrënguese. Pra,
kur dietarët e këqij flasin fjalë të ashpra për të nxitur popullin, edhe atëherë Hazrat Mesiu premtu alayhi salatu wassalam ka përdorur në një fjalë shtrënguese. Dhe më shumë se kaq, asnjëherë nuk u tregua i ashpër. Dhe edhe ajo shtrëngesë ka qenë as nga ndonjë veti e nefsit, por ishte nga Jadilhum billatihi ahsan, porosia e Zotit ku thot që argumento ose lufto në mënyrën më të mirë. Pra nga njëherë urtësia kërkon që njeriu të jetë edhe i rrept në fjalën e tij, por kjo duhet të jetë duke në zbatim të porosisë së Zotit dhe jo në ndikimin e karakterit të vetjak. Por në përgjithësi, Hazuri thot që duhet të tregohemi të butë. Dhe Mesiu premtu alayhi salatu wassalam e thekson që reptësi që e kemi treguar vetëm atëherë kur kundërshtarët të i kaluan çdo mas në fjalë të ndyra, sidomos duke u referuar udhëheqësit ton për Hazrat Profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe munde që aty edhe në mas të fillonte ndonjë reagim në mbështetje të tyre, atëherë ne kemi përdorur fjalë të rrepta. Dhe këtë gjë e kemi bërë, thot Mesiu sallallahu alaihi wasallam, në zbatim të porosisë së Allahut, që thot lufto me ta në mënyrën më të mirë, argumento me ta në mënyrën më të mirë. Pra, qëllimi edhe i kësaj shtrëngese është që të kufizojmë trazirën, kufizojmë ngatresën, të japim fund ngatresës. Mesiu sallallahu alaihi wasallam asnjëherë nuk ka zgjedhur rrugën që zgjodhen kundërshtarët e tij. Gjithashtu Hazrat Mesiu sallallahu alaihi wasallam tha që duhet të zbatojmë edhe ligjin e vendit. Mesiu sallallahu alaihi wasallam gjithnjë ka përdorur argumente dhe aty ku ka qenë e nevojshme ka përdorur edhe ligjin e vendit. Në një vend tjetër ai thot që ajeti jadilhum billati hiya ahsan, që argumento me argumentin më të mirë, nuk do të thotë që ne të bëhemi kaq të butë sa që ti përzijem besimet tona me besimet e tjetrit. A mundet që dikush të shpall veten Zot ose të quaj në një profet vjedhës, ne thjesht për t'i bërë qefin atij të ndajmë mendimin me të? Kjo është hipokrizi. Dhe pra edhe ne nuk duhet të kalojmë në mudahana. Mudahana i thon kësaj që për hir të bisedës, për hir të miqësisë, ne të lëshojmë veten deri në atë farë mase që t'i pranojmë besimet e tjetrit. Pra, kështu që aty ku kundërshtarët kalojnë çdo mas në akuzë ose fjalët e tyre, pretendimet e tyre kalojnë në fjalë të ndyra, sharje, atëherë lind nevoja që t'u kthejmë përgjigje me disa fjalë shtrënguese dhe jo më sharje. Mesiu sallallahu alaihi wasallam, si ju tregova edhe më parë, që butësia nuk do të thotë që të bësh mudahena, saqë pra nga frika të thuash atë që thotë edhe armiku ndaj besimit. Pra urtësia patjetër është e nevojshme. Gjithashtu fjalët tona duhet të rrezatojnë virtyte, por ajo që është gabim, edhe atë gabim duhet të quajmë. Prandaj duhet të dini që hikma, pra urtësia, nuk do të thotë buracakria.
Përndryshe sot njerëzit e kësaj bote në emër të lirisë kanë sajuar ligje që sheriati i tyre absolutisht nuk i lejon. E kur do të flasësh për ato ligje, atëherë të quajnë ekstremist, të quajnë pra në disa raste edhe këta janë ekstremist që nuk mirë kuptojnë. Për shembull, dhënia e dorës së burrit ndaj gruas, ose është edhe homoseksualitetit. Në Gjermani, kur kam përmendur këto pika, disa gazetarë edhe më kanë kundërshtuar, por kur kam shpjeguar, shumica për tyre e kanë kuptuar se cili është realiteti. Ne nuk kemi nevojë të luftojmë, por ajo që është gabim, ne gabim duhet ta themi. Ditët e fundit këtu në Angli një antar i partisë që njoftoi që ai nuk mund të bëhe kryetari i partisë, sepse ai do të bëhe kryetar në fakt, edhe papritmas bëri deklaratën që nuk do të bëhe. Edhe arsyen tha që sepse unë jam kundër homoseksualitetit, edhe kundër abortimit, edhe në shoqërinë tonë këto gjëra nuk mund të pranohen. Dhe nga që ai ishte i krishterë edhe nuk mund të lëshonte pe në bindjet e tij ndaj Biblës, për këtë arsye u tregua i sinqert duke thënë që nuk mund të bëhem unë kryetar i partisë. Ne sigurisht homoseksualitetin e kundërshtojmë, por abortimin në disa raste edhe e lejojmë, por ai nuk lëshonte pe as deri kaq. Dhe dha dorëheqje për këto dy arsye. Pra tha që nuk në këtë mënyrë jam ndarë në mes të politikës edhe të besimit tim. Edhe është më mirë që unë ta ruaj besimin edhe të heq dorë nga leadershipi i partisë. Tani shikoni këta njerëz që janë materialist, që janë njerëz të kësaj bote ose edhe që janë fetar, nuk e kanë fen në formën origjinale të saj, po bëhen gati të sakrifikojnë botën për hir të fesë, nuk bëjnë mudahana. Atëherë ne që e pranojmë sheriatin përfundimtar, sa shumë të fortë duhet të jemi në besimin ton dhe në marrëdhëniet tona me njerëzit e tjerë edhe në tabligh. Këto gjëra me argumente të forta duhet i hedhim poshtë dhe jo të kemi frikë për shkak të interesave materiale. Nuk duhet të kemi kontakte thjesht nga frika se nëse do të flasim të vërtetën do t'i humbim kontaktet. Ne nuk do të veprojmë në këtë mënyrë. Zoti i Madhrishëm tha që ju kam përmendur më parë që ai e di se kush do të udhëzohet dhe kush nuk udhëzohet. Kështu që nëse Zoti ka vendosur për dikë që do të udhëzohet, është puna e tij. Përgjegjësit sidomos kanë nevojë që t'i kushtojnë kësaj vëmendje kësaj pike. Kam vënë re që nga njëherë edhe ata tregojnë frikacak. Nuk ka nevojë për frikë. Nuk duhet të friksohemi nga kundërshtimi. Hazrat Mesih premtullah sallallahu alaihi wasallam thot, sa më shumë që e rrema kundërshton të vërtetën, aq më shumë e vërteta mprehet. Thot edhe bujqet e din këtë gjë, që sa më shumë që thot në maj dhe në qershor bie bën vap, në kohën e monsunëve që vinë në qershor, në gusht edhe në shtator, thot aq më dendur vinë edhe monsunet. Ky është ligji i Zotit. Ne thot Mesih Islam e kemi provuar vetë. Kudo që kundërshtarët bën gjurmë kundër nesh, atje sot kemi një xhamatin ton. Ndërsa atje ku kundërshtarët kanë heshtur, xhamati unë nuk ka përparuar. Ditët e fundit në Gjermani morën pjesë disa
me disa njerëz edhe nga Algjeria erdhen më takuan, më thanë që në këtë kohë xhamati juaj atje po kalon nga një vështirësi shumë e madhe, por tabligu i xhamatit është bërë thuajse në çdo pjesë të vendit për shkak të këtij kundërshtimi. Dhe njerëzit kanë filluar ta njohin xhamatin. Ai tha që këtë njohje që ka arritur xhamati juaj, tha, nuk mund të arrinte as për 10-20 vite me përpjekje të thjeshta. Ahmedianët e Algjerisë thonë se po të përmirësohet situata, në shumë vende njerëzit janë të gatshëm për ta pranuar xhamatin. Andaj nuk duhet të kemi frikë nga kundërshtimi ose nga njerëzit e kësaj bote. Por njëkohësisht duhet të punojmë me urtësi. Për tabligh është e nevojshme edhe të kemi një trajtësi në fjalën dhe në veprën tonë. Pra fjala jonë dhe vepra jonë duhet të jenë të njëjta. Edhe urtësia nga goja jonë del vetëm atëherë që ndikon drejtë në zemër, kur vepra jonë e vërteton fjalën. Hazrat Mesihu premturi sallallahu alaihi wasallam një herë thot që shumë nga njerëzit të cilët quajnë veten dietar dhe e quajnë zëvendës të profetit sallallahu alaihi wasallam bëjnë vaze dhe thonë mos u krenoni, mos u mburni, ruhuni nga kurvëria, ruhuni nga likësia, por veprat që ata bëjnë vet mund të paramendoni që sa shumë ndikon fjalët e tyre tek të tjerët. Hazrat Mesihu ibn Islam thot pra që kur njeriu është i sinqert në fjalë që edhe e zbaton, atëherë ai patjetër ndikon. Dhe po të ishin këta dietar veprues të atyre fjalëve, atëherë pse Zoti do të thoshte përse thoni atë që vetë nuk e bëni? Kjo ajet tregon që njerëzit e tillë kanë qenë që nga koha e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe do të vijojnë të jenë. Mbajini mend thot, nëse biseda e njeriut nuk është nga zemra, nëse ajo bisedë nuk ka forcën e veprimit personal, atëherë ajo nuk do ketë asnjë ndikim. Ky aspekt tregon edhe vërtetësinë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, sepse atë që ka përjetuar, pra atë sukses që ka parë profeti sallallahu alaihi wasallam, nuk ka pasur asnjë profet tjetër. Dhe kjo ndodhi për shkak të ngjashmërisë së plotë që kishte fjala dhe vepra e tij. Prandaj ne na porosit Mesihu premtues sallallahu alaihi wasallam që ne nuk duhet të merremi vetëm me fjalën, por edhe me veprat, sepse edhe tek Zoti ato fjalë nuk kanë asnjë vlerë, madje thot kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, që një gjë e tillë është shumë e urryer tek Zoti i Madhërisëm. Mesihu premtues sallallahu gjithashtu thot që besimtari nuk duhet të ketë me dy fytyra. Gjithnjë thot lidheni fjalën tuaj me veprën tuaj dhe veproni sipas modelit të sahabëve të profetit sallallahu alaihi wasallam. Një vend tjetër, Hazrat Mesihu premtues sallallahu alaihi wasallam thot që gjëja kryesore për ta mbrojtur Islamin është që ju të bëheni model të muslimanëve të sinqertë e të vërtetë. Dhe gjëja e dytë është që vetitë e bukura të Islamit t'ua tregoni njerëzve tjerë të botës, pra se pari vetë e përvetsoni Islamin dhe pastaj ta përhapni atë përmes veprave tuaja. Prandaj për tabligh është e nevojshme që në radh parë ta ndryshojmë veten tonë, ta përmirësojmë veten tonë. Nëse ne do të bëhemi model të sinqert, të ndershëm të Islamit, nuk është e mundur që tjetri të na refuzojë. Edhe në këtë mënyrë, përpara se të fillojmë tablighun, vetvetiu do të fillojnë të hapen rrugët për tabligh. Allahu na mundsoj që ne të zbatojmë sipas këtyre porosive.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر